Përshëndetje të nderuar shikues, jemi ndërkuar në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Kryetari Bashkisë së Gjirokastrës Flamur Golemi ka pritur sot në një vizitë pune ambasadorin OSBE-s në vendin ton, Guido De Santis. Ambasadori Santis ka vlerësuar punën e institucionit të bashkisë dhe qeverisë të bërë në disa fusha të jetës sociale dhe ekonomike, ndërkohë që ka premtuar mbështetje dhe bashkëpunimin e zyrës që ai drejton për disa projekte. Po shkon drejt përfundimit faza e parë investimit madhor që po zbatohet në Gjirokastër, ai i parkimit nën toksor në sheshin e Çerçizit. Ky projekt që ka vlerën e 500 milion lekëve është një financim i qeverisë shqiptare dhe bashkisë Gjirokastër. Fshati i Kalivaçit bashkisë me Malia i po kthehet në një prej zonave më të mëdha të kultivimit të ullinjve në qarkun e Gjirokastrës. Po thuaj se çdo familje në këtë zonë ka mbjellë sipërfaqe të konsiderueshme me këtë kulturë, por ajo që ka vjet re këtë sezon është mungesa e tregut për tregtimin e vajit. Një shembull që duhet të ndiqet nga arinia e sotme, djali nga Konispoli, Jon në Goxha, i brumosur me traditën e familjes në kultivimin dhe përpunimin e ullirit, na rrëfen në rrugëtimin e tij të ngritjes së fabrikës më të madhe të vajit në Konispol. Ju njojmë tani më gjerësisht. Kryetari i Bashkisë së Gjirokastrës Flamur Golemi ka pritur sot në një vizitë pune ambasadorin e OSBE-s në vendin ton, Guido De Santis. Ambasadori Santis ka vlerësuar punën e institucionit të bashkisë dhe qeverisë të bërë në disa fusha të jetës sociale dhe ekonomike, ndërkohë që ka premtuar mbështetjen dhe bashkëpunimin e zyrës që ai drejton për disa projekte. I mbërritur në Shqipëri që prej datës 1 dhjetor ambasadori i ri i OSBE-s Guido De Santis. Vizitën e parë ka menduar ta realizojë në Gjirokastër. Ai u takua me kryetarin e bashkisë Flamur Golemi, ku diskutuan për investime dhe projekte në qytetin muze, për mbarvajtjen e procesit zgjedhor si dhe për bashkëpunimin dhe projekte të ndryshme për zhvillimin e qytetit. Diskutuam përveç pjesës protokollare edhe problematikën që ka bashkia Gjirokastër, ku mund të suportoj edhe ku mund ndihmoj prezenca OSBE-s në Shqipëri dhe ambasadorin gjithë asistencën e vet edhe ligjore, po pse jo edhe në pjesën e projekteve, edhe besoj se gjithë ambasadorët e tjerë vjen në mënyrë protokollare, por ikën si një mik i Gjirokastër dhe pa tjetër, si që diskutuam, pas 6 ditësh prezencë të ti në Shqipëri, është në vizita e pare që po bën jashtë Tiranës, edhe pa tjetër që nuk do të fundit. Në ditën e parë po nisë me këtë qytet të mrekullueshëm dhe uroj që kjo të nësjeli dhe fat në punën tonë. Ka disa fusha që diskutuam dhe ka disa fusha ku OSBE-ja mund të japë mbështetje dhe uroj që të na ecë sa më mirë bashkëpunimi së bashku në të ardhmen. Deri tani pata vetëm mundësinë ta shikoja nga sipër dhe në pamje të parë mu duk ngjashëm me shumë qytete të tjera europiane, qoftë edhe nga vendi im, qoftë edhe nga vende të tjera, pra qytete të vjetra që mund të gjejnë në vende të ndryshme të Evropës. Në fakt unë kam qenë, kur më shofruar kjo mundësi, unë vetë isha interesuar të vijë të punoja dhe në zonën e Ballkanit, pikërisht edhe për këtë aspekt që po flas, për qytetet dhe për historinë. Edhe vetë jam edhe interesuar për historinë, historia më pëlqen shumë dhe do kem mundësinë që ta shoh dhe të marr më shumë nga këto vende. I've never been in this part of the Balkans and the reason why I asked. Ambasadori i ri OSBE-s do ketë një vizitë 2 ditore në jug të vendit. Po shkon drejt përfundimit faza e parë investimit madhor që po zbatohet në Gjirokastër, ai i parkimit nën toksor në sheshin Çerçis Topulli. Ky projekt që kap vlerën e 550 milion lekve është një financim i qeverisë shqiptare dhe bashkisë Gjirokastër. Punimet për parkimin në toksor të sheshit të Çerçizit në Gjirokastër që ka nisur rreth 1 vit më parë, po shkojnë drejt përfundimit. Parkimi i cili do të ketë një hapësirë parkingu me 300 vende dhe do të lehtësojë ndjeshëm trafikun në zonën muzeale. Jorida Muho, nën kryetare e bashkisë Gjirokastër, thotë se tashmë janë duke u bërë punimet përfundimtare, si hidroizolimi i pjesës sipërfaqësore dhe sipas saj faza e parë pritet të përfundojë në fund të muajit dhjetor, ndërsa vitin e ardhshëm fillon loti i dytë, i cili konsiston në pjesën e arredimit urban të kësaj sipërfaqeje. Parkimi në toksor pothuajse ka përfunduar në pjesën më të madhe të punimeve. Ka ngelur disa punime përfundimtare si pjesa e hidroizolimit, që është dhe ajo në momentet e fundit, le të themi, të punimeve. Ne shpresojmë që deri në fund të dhjetorit gjithçka do jetë gati dhe me të startuar vitin tjetër fillon loti i dytë i investimit për parkimin toksor, i cili konsiston faktikisht në pjesën e arredimit urban të sheshit të QKF-s, pjesës sipërfaqësore të parkimit nën toksor dhe rehabilitimit të gjithë hapësirës që është në hyrje të
Muzeu të Luftës. Shumë shpejt, parkimi do t'jetë gati, fundi nëntorit do t'jetë dhe finalizimi të gjitha punimeve ndërtimore për objektin e godinës. Parkimi faktikisht do ketë për të ofruar një hapësirë rreth 300 vende parkimi, të cilat sigurisht kanë ardhur si rezultat e një studimi të trendit të turistëve që të gjithë jemi faktikisht prezente dhe kemi parë që është gjithnjë dhe më shumë në rritje, do të ketë një përmirësim goxha për sa i përket pjesës së mobilitetit, aksesueshmërisë. Ky parkim në toksor do të ketë dhënë një rëndësi të veçantë dhe aksesueshmërisë për sa i përket personave me aftësi të kufizuara, duke ofruar përveçse aksesi të përmjet shkallëve, por dhe të një ascensori i cili do ta lehtësojë dhe më shumë këtë lloj aksesi. Investimi për ndërtimin e godinës së parkimit në toksor shkon në vlerën e rreth 500 milion lekëve. Fshati Kalivaç i bashkisë Memalia po kthehet në një prej zonave më të mëdha të kultivimit ullinjve në qarkun e Gjirokastrës. Pothuajse çdo familje në të ka mbjell sipërfaqe të konsiderueshme me këtë kulturë, por ajo çka vjet re këtë sezon është mungesa e tregut për tregtimin e vajit. Banorët e fshatit Kalivaç i bashkisë Memalia i të njohur si zonë për kultivimin e ullinjve shprehen se kjo është mundësia e vetme për të jetuar. Thuaj se të gjitha familjet kanë kultivuar për të tregtuar më pas vajin e ullirit, por duket se ky vit edhe pse fatmirësisht mbart shumë prodhim, këta të fundit penalizohen nga mungesa e tregut. Kam 200 rajë ullinj. Edhe kam atje te ara, atje ka vajtë gruaj atje, te ara atje ka shumë. A nxorët vajin për këtë vit? Për nxorët për këtë vit? Sa? He, tre kujtar vaj. Ku është problemi, që fa shqetësimi keni? Nuk e shqetësëm do të më trebi. Ka munges tregu? Po. Të vi këtu ta marja i aty, të pak të ta mitë me 6.000 leka. Të merë do të hakun me kashtë? Po se marëm do të hakun, ojë, se tërë ditë mojë ditë u frimë duar në shia, ka vajtë kërë atje frimë duar vetë atje ajo, e mbëlletë të 10 kilon ditët, se karen në aere, ca në shiu atje, edhe bate do vinë të ilajtë të shpi aty, i marëm këte, pasaj të shpjën të fabrika atje. Nëse ky vaj nuk shitet, ky mund di juaj gjithë këto shpenzime? Do vej dem. Ku ta shesë më një natë e në kratë atje, me kilo kilo. Pra gjithë vështirësia e gjithë vitit vetë dëmë. Shumë dëmë vetë. Si ishte pjesa e ullirit? Këtë vit sezona e Kalivaçit njihet për ullirit. Me prodhime të bosme, ka pasur. Me kënaqësi janë njerëzit me prodhimi. Me mundime për t'i mbledhu, po për tregë, tani kush ka probleme. Sa vaj keni nxjerr? Mora, rreth një kuntal e gjys. Mendojnë që do ta shesësh? Po, mendoj për fukarallëkun tim se nuk e përballoj do të jetem me spital, me mjekime, me ilaçe, me gjilpëra dhe me të ngrënë. Edhe të moshuar dhe punoni se jeni të detyruar. Po jam e detyruar se fëmijët na u larguan dhe po bëjnë jetën me familjet e tyre, neve jemi moshataru. Unë 68 vjeçe, burri 70 vjeç. Kjo zonë është braktisur nga të rinjtë dhe në kushtet të tilla janë të moshuarit ata që kujdesen ende dhe punojnë tokat, madje duke bërë punë të dyfishta për mbijetes. Ata shprehen se çmimi që kërkohet sot në treg për vajin e ullirit për gjithmundin e tyre është qesharak, duke llogaritur edhe shpenzimet që duhet të kryejnë. Banorët kërkojnë ndërhyrje nga shteti për regulatorin e një tregu konkret, çka do të ndihmonte ekonomitë e këtyre familjeve që jetojnë mes sektorin e buqësisë. Ne si familje kemi 500 rrenjë. 500 rrenjë dhe kemi gjithë në prodhim, kam bërë 4 kuintal vaj deri tashti ai ku çunit vaj të marr vajin tjetër tashti. Po e keni akoma pa mbledhur. Ku asnjë pikë aty e kam të gjithë. Është problem kjo për banorët. Aty bile kam bler inox atë më dhënë që ta mbaj të virgjër vajin. Doni se do ta nxirni hakun dhe shpenzimin. Do ta nxirim fare më i bi, nuk bëhet llaf. Me 120.000 shpleu 1000 lirë. E kupton? Një kuintali, logaritë ti, unë kam 500 rënjë, sa kuintal duan ata? Ata duan 4-5 kuintal. Pra ka vështirësi. Shumë, jashtë mase, u shqyë më bi, nuk është që si jemi bërë, jemi rjepër, jemi përgjysmuar si njërës. Po nëse nuk shqitet, qëfar ndodhë për banorët, si e tojnë? Nuk e dim se shdo bëjë, nuk e dim, shtetit të vërdorë birinë nësë. Ju punoni vetë? Vetë. Dhe banorët e tjerë dhe të... Të gjithë vetë punojnë, nuk gjenë punëtor më i bi, nuk gjenë se ka nikur të gjithë të rinjët. Ja qëni mua merdi, kur erdi qëni unë kam edhe akoma për të mbledhur e pak, vetë i mbledha Europa, o bi e në nësjas jemi bërë. Copa jemi grirë nga duart, nga fityra, nga s'kemi lërë. Ki mund në fund fare? Mund, kotë, që dua, ja brenda, ja kam vajnë të gjithë. Ata duan punime, duan spërkatje, ata që do bëhet spërkatja. Po një pako nga i gurkali, që i themi neve, bën 8.000 lek, Një kile, e kupton? Pa i në një dy kujntarës do 4 pako. Kalivaçi është ndër fshatrat me numrin më të lartë të familjeve në bashkinë Memalia i duke llogaritur sot rreth 120 të tilla, por pjesa dërmuese banohen vetëm nga të moshuar.
Një shembull që duhet ndjekur nga rinia e sotme. Djali nga Konispoli, Jon Goxha, i promosur me traditën e familjes në kultivimin dhe përpunimin e ullirit, na rrëfen rrugëtimin e tij të ngritjes së fabrikës më të madhe të vajit në Konispol. Vëllezrit Goxha në bashkinë Konispol kanë 28 vite që kanë ngritur linjën e përpunimit të ullirit duke krijuar një emër të mirë në treg për vajin bio dhe cilësor që lëshon gjatë përpunimit ulliri me mjaft vlera që kultivohet nga fermerët e zonës. Duke parë rritjen e prodhimit dhe shtimin e sipërfaqeve të mbjella dhe mungesën e fabrikave të përpunimit, si dhe kërkesën në treg për vaj, ata kanë avancuar në teknologji dhe makinerit e sjella nga Gjermania në vitin 2018 kanë rritur sasin e përpunimit dhe cilësin. Gjithë zona kishte ullinj, edhe mungonte një fabrik përpunimi e ullirit, që do të nxirrte ullirin nga ullit a bënde vaj. Edhe duke parë këtë munges, ata vendosin që të fillonin të merresh me këtë punë. Dhe fillimi ka qenë jo kjo teknologji që ju shikoni sot, por ka qenë një teknologji me presë që realizoi me anë të shtypjes. Kjo teknologji e ndan vajin nga uji edhe nga bërësia e ullirit me anë të forcës centrifugale. Gjithse kush ka mbjell nga një parcel me ullinj. Edhe duke qenë se ulliri prodhimi po rritej ashtu dhe ne vendosëm që të rrisim pak kapacitetin e fabrikës, kapacitetin e përpunimit. Nga 8 kuintal që përpunonim në orë, kemi arritur deri 20 kuintal tani në orë. Prodhuesit e vajit kanë sfidën e përditshme për të krijuar markën e vetë dhe për t'i rezistuar vërshimit të vajrave që vijnë nga jashtë dhe që nuk e kanë cilësinë e vajit që prodhohet në këto linja. Dhe që kjo cilësi vjen nga cilësia e ullirit që kultivohet, trashëguar ndërshekuj si tradit. Kërkesa në treg është jo e mirë, jo e keqe, po do me thëmë mesatare, për arsye se edhe çmimi në këtë zonë, çmimi i vajit ullirit është më i lartë se sa në zonat e tjera. Për arsye të klimës, tjetër cilësi vaji që bëhet këtu, tjetër cilësi vaji që bëhet diku tjetër në Shqipëri. Ne nuk e kemi krijuar markën tonë në treg, për arsye se ti mund të krijosh markën tënde në treg dhe dikush tjetër të falsifikon direkt. Edhe kemi zgjedhur që e vetmja mënyrë që mund të shesim vaj është sjellim ullin në ambientet e fabrikës, telefonojmë klientin që do të marri një sasi vaj, edhe të vi vetë a shikoj që kur hidhet ulliri te etapa e parë edhe deri te etapa e fundit që merret që del vaj. Një nga vështirësit që hasen në këtë lloj biznesi është edhe mungesa e krahut të lirë të punës dhe paradoksi i rritjes së çmimeve në gjithë produktet e asortimentet vendase dhe të huaj, diktuar dhe nga kriza globale. Ndërkohë që vaj që mblidhet me mund e djers ka rënje të çmimit në treg. Perspektiva nuk mund të thuhet shumë e mirë për arsye duke filluar që nga baza fare shkundje ullirit, ka munges shumë të theksuar punëtorësh. Edhe dyta është që njerëzit janë, të gjitha çmimet po rriten, çmimi i vajit po ullet. Kjo i penalizon shumë njerëzit edhe po humb fokusimi drejt saj fushë. Drejt bujqësis ka humbur shumë perspektiv. Ne prodhojmë vetëm për vendin këtu dhe ne përpunojmë ullin të zonës. Ne përpunojmë ullin e fshatarve, e fermerve të tjerë. Zona e Konispolit, fal resurseve që i ka fal natyra, është një zonë e begat, ku agrikultura mbetet dega kryesore e ekonomisë për këta banor, të cilët kërkojnë më shumë mbështetje në investime dhe mbrojtje të prodhimeve të tyre nga konkurenca dhe tregu i pandershëm. Mësuese dhe artizane, kjo është historia e Fatbardha Shuaipaj nga fshati Asim Zeneli, njësia administrative Antigone. Prej 20 vitesh, Fatbardha e gërsheton kohën e saj mes nxënësve dhe punës me dorë. Jeta mes mësimdhënies dhe punës me dorë. Kjo është historia e Fatbardha Shuaipajt nga fshati Asim Zeneli në njësinë administrative Antigone. Zana filla e saj në punimet me dorë ka nisur që në moshë të vegjelis, krahas nënës dhe të afërmëve të saj. Punimet me grep të realizuara prej saj janë përqendruar kryesisht në realizimin e tantelave dhe çentrove. Unë punimin me grep e kam filluar që në moshë të vogël, në klasën e 4.
duke shikuar vajzat e gjitonet, vajzën e xhaxhait dhe shumë vajzat të tjera që punonin me grep, u bëra kureshtare dhe fillova ta mësoja. Për herë të parë kam bërë një mbules tavoline. Më vonë vazhdova dhe punoja çdo ditë përpara, çdo centro, perde, mbulesa, çdo gjë. E kam pasur pasion dhe kam dhe sot e kësaj dite. Jam në moshën 59 vjeçe dhe vazhdoj të punoj. Gjatë beharit, për të shkuar kohën e lirë, unë punoj punë me grep. Më duket sikur çlo dhe më ndjej një kënaqësi të madhe dhe nxjerr diçka nga duart e mia. Më shumë ka këmbgulur mamaja ime, që me ato pak të holla më blinte e fillin dhe më thoshte të punoja, të vazhdoja, të punoja akoma më shumë. Derisa më hyri punë dorës, më hyri shumë në qejf dhe kisha pasion dhe kam dhe sot e kësaj dite. Duke punuar pak e nga pak, duke u rritur se isha e vogël kur fillova punën e dorës, sidomos në shkollën e mesme kam punuar shumë punëdore, se atje ishim dhe me shoqe, mirni modele nga njëra tjetra, i punonim dhe atëherë ishte edhe koha që bëhej paja dhe duke i bërë pak e nga pak, unë bëra pajën time në shkollën e mesme. Ajo ka dy dekada si arsimtare. Fat bardha gjatë rëfimit, shprehet se pavarësisht garkesës si arsimtare, familjare, si dhe artizane, ajo mundohet ta përballoj me mundësitë e saj, duke shtuar ndërkaq se puna e dorës është e domosdoshme të bëhet pjesë e kurrikulave mësimore, që dhe interesi për këto tradita të mos humbasin tek brezat e reja, përfshir moshat e vogla. Njeriu po të punoj, e gjen dhe kohën për t'i alternuar. Gjej kohën edhe për si jam vist shtëpije, edhe si arsimtare dhe si arsimtare dhe duke punuar dhe punën e grepit që nuk e lë asnjëherë. Edhe akoma vazhdoj dhe punoj. Ai mend kur ishim të vegjël në shkollë na mësonin dhe punën e dorës. Kurse sot nuk mësohet më punimi dorës. Dhe kështu fëmijët nuk kanë mundësi si ta mësojnë vetë nga prindrit ose nga tatërmit e tyre. Për të vazhduar tradita, mendoj se duhet të fute kjo lënd, që dhe tradita të vazhdonte dhe fëmijët të mësonin këto zanate të cilat sa po vine zhduken. Si asnjëherë më parë, Gjirokastra është përfshirë në projektin e Komitetit Olimpik Shqiptar që synon aktivizimin e të rinjve në sporte përmes ngritjes e ekipeve të shkollave. Për faktin se basketbolli dhe voleybolli janë sporte që Gjirokastrës i kanë munguar prej vitesh, vëmendja është përqendruar në ngritjen e ekipeve për këto lojra. Prej një muaje gjysmë në Gjirokastër kanë nisur të funksionojnë ekipet sportive të basketbollit e voleybollit për vajza e djem në shkolla. Janë 16 të tillë që stërviten rregullisht në ndrejtimin e 8 mësuesve të edukimit fizik, duke zhvilluar nga 3 seanca stërvitore në javë. Me kamerën tonë u ndalëm në pallatin e sportit ku Grigor Çabeli drejton dy ekipet e gjimnazit Cirishaplo në voleybol. Sipas tij, organizimi i ekipeve të shkollave synon jo vetëm zhvillimin e mëtejshëm të talenteve, por edhe edukimin e të rinjve për të marrë me aktivitet fizik. Mendoj që puna ka nisur shumë seriozisht, më duket kësaj herë, domethënë, se gjithnjë na është thënë që do fillojnë ekipet sportive, do ketë ekipet sportive, po asnjëherë nuk e kam parë kaq serioze sa këtë radhë. Prandaj un jam i kënaqur dhe i predispozuar, domethënë që të punoj me fëmijët, të cilët kanë shumë dëshirë. Ndoshta nuk janë atë stad që të jenë fëmijë profesionistë tamam për të, por duke punuar që nga shkolla nëntëvjeçare e lartë e duke në ardhe në elementi më i përgatitur në shkollën e mesme, mendoj se këta fëmijë do kenë një të ardhme. Që tani kam 2-3 elementë, domethënë që edhe mund të pëlqeshin nga ekipet më të larta të kategorisë së parë. Të shohim, po që se vazhdoi puna kështu, jam shumë i kënaqur dhe do ecim. Po si e kanë pritur të rinë këtë lloj organizimi që i kalon kufijtë shkollës? Ka diskutim që ishte me dëshirë, ishte një gjë shumë e re për ne, po gjithashtu e prisnim mjaft mirë. Jemi shumë të lumtur që ndodhi kjo, nisëm nga qeveria dhe shpresoj të vazhdojë kështu. Ndoshta neve që jemi viti fundit do ta mbyllim me kaq, por ata që vijnë pas nesh ta zhvillojnë. Dhe ndoshta ka talente këtu që mund t'ja dalin në një të ardhme dhe të bën krenari për kombin tonë. Është eksperiencë e re dhe është vërtet shumë gjë e bukur që Gjirokastër ka rrisi të tilla.
është pa dyshim një ndërgjyra që kam pas qef ta bëjqe e vogël edhe prandaj po e vazhdoj dhe sot e kësaj dite. Po thuaj se të gjithë klasa dhe të gjitha shkollar po më lidhen bashkë për të çuar më tej këtë sport. Mendoni se do t'ja arrini? Po. Ka mes jush nxënës të themi që kanë prirje për këtë lloj sporti sepse dëshirë mund të kesh por po, e ndjenja? Po, mes grupit ton ka lojtar shumë të mirë dhe që në qovë se do vazhdojnë këtu, shpresoj të ecim për para. Është një eksperiencë shumë e mirë, ne kemi më shumë mundësi për të luajtur, vëndi këtu është mjaftë mirë për të luajtur, sepse edhe mundësit nuk nga kryoeshim për të gjetur një vënd për të luajtur dhe mendoj që është një eksperiencë e mirë për të gjithë ne. Mua sa më tha profesori që do bëhet një ekip voleybolli, ekipi Siri Shaplos, që do bëhet ekipi shkollës. Unë pranova me gjithë kënaqësi pasi më pëlqen si sport. Edhe o futa vetë në dëshirën time. Janë 240 nxënës të arsimit 9-vjeçare të mesëm që janë përfshirë në ekipet e bashkisë Gjirokastër, që po punojnë në bazë një programi të posaçëm të hartuar nga Komiteti Olimpik Shqiptar. Dhe këtu kemi përfunduar të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndahemi bashkë në Luka Kofshi.